Mbi 15 organizate jo qeveritare gjatë ditës së sotme demantuan pohimet e organizatës Stop Operacionit Soros, se gjatë periudhës parazgjedhore këta kanë pranuar para nga Instituti për Shoqëri të Hapur. Thonë se organizata Stop Operacionit Soros mashtron dhe paraqet të dhëna tërësisht të pavërteta për transferimin e parave në llogaritë e tyre. Nga organizata SOS kërkojnë falje publike, ndërsa një pjesë paralajmëruan edhe pa di. Me anë të një kumtese nga Komiteti i Helsinkut, në mënyrë kategorike mohuan se kanë pranuar 200.000 euro nga Sorosi për aktivitete parazgjedhore në dobi të LSDM-s dhe se popunojnë për agjendën e ndonjë partie. VMRO DPMN-a përmes lëvizjes Stop Operacionit Soros kryen sulm të drejtë për drejtë ndaj kredibilitetit dhe reputacionit të Komitetit të Helsinkit, e cila gjithnjë i ka mbrojtur të drejtat e njeriut. Nuk është se vërtet se Komiteti Helsinkit ka transferuar parat e Fondacionit për Shoqëri të Hapur Maqedoni, por organizatat e tjera jo qeveritare, siç nuk është e vërtet se gjatë fushatës parazgjedhore nga Fondacioni për Shoqëri të Hapur janë paguar donacione mbi 200.000 euro dhe se profesoresha Mirjana Najqevska është antare aktuale e Komitetit të Helsinkit. Akuzat e shoqatës SOS se protestat janë finansuar nga Fondacioni për Shoqëri të Hapur i demantojnë edhe aktivistët e protestave antiqeveritar të Revolucionit të Larmë. Damian Haxhi Angelovski për Televizion 21 thotë se në llogaritë e tij nuk ka pranuar asnjë denar mbi këtë bazë dhe se pjesëmarrja e tij në protesta ka qenë vullnetare. Ajo bëri thirrje institucioneve kompetente se në rast dyshimi leti kontrollojnë llogaritë e pjesëmarrësve në protesta. Ne odgovorno tvrdim deka nitu eden Me shumë përgjegjësi them se asnjë qytetar apo aktivist civil nuk është paguar për të protestuar. Dua t'i pyes ata televizis Stop Operacionit Soros se me parate kujt paguheshin sendviqet për ata që vinin në kundër protest, të organizuar nga partia qeverisëse. Kush i bart me autobuza këta protestues dhe a ishin të paguar? Shoqata Stop Operacionit Soros sot nuk reagoi ndaj demantëve të disë organizatave jo qeveritare. Megjithatë reaguan nga VMRO DPMN, e cila një kumtes partiake u shpreh se më në fund ran maskat se si Sorosi i financon këto organizata për rënim të dhunshëm të pushtetit përmes protestuesve antiqeveritar. LSDM Soros e shkatruan sektorin civil në Maqedoni, duke krijuar një rjet të organizatave jo qeveritare marionet, që janë dëgjues të verbër të urdhrave që i marrin me qëllim krijimin e tensioneve dhe rritjen e ndikimit të Sorosit në Maqedoni. Me demandë dhe me kërkesë që organizata SOS të kërkoj falje, sot dolën nga qendra rajonale për zhvëllim të qëndrueshëm në Kratov, shoqata fakulteti për punë që nuk mësohen, organizata e grave nga Strumica, shoqata e të rinjve dhe federalistëve evropian, patokazi nga Gjevgjelia dhe organizatat të tjera.